Turizmi në Shqipëri ka vijuar edhe gjatë tetorit me fluks vizitorësh të huaj. Kjo konfirmohet edhe nga shifra e udhëtarëve që kanë hyrë në aeroportin e Rinasit. Të dhënat e Eurocontrol tregojnë se Shqipëria kryeson listën e rritjes së trafikut ajror në periudhën 16 deri në 22 tetor të këtij viti në Europë. Krahasimi bëhet me të njëjtën periudhë të vitit 2019, që konsiderohet një ndër vitet më të suksesshme për numrin e turistëve. Fluturimet nga aeroporti ndërkombëtar i Tiranës rezultojnë që të jenë rritur me 88% më shumë. Shqipëria lë pas shumë shtete që shquhen për turizëm, si Greqia, Portugalia, Turqia, Spanja apo Italia. Në total, gjatë këtij viti, vetëm nga aeroporti kanë hyrë në vend mbi 5.4 milion pasager, duke shënuar rritje me 37% krahasuar me vitin 2022. Vjeshtë avion që të ketë një fluks të lartë turistësh në Shqipëri. Të dhënat zyrtare tregojnë se vetëm gjatë muajit shtator, mbi 1.1 milion turistë huaj kanë vizituar Shqipërinë, duke dëshmuar kështu një sezon turistik të zgjatur. Të dhënat e publikuara nga Instat tregojnë për një rritje të vizitorëve të huaj me 45% më shumë, krahasuar me shtatorin e vitit që lan pas, ndërsa si raport 9 mujor. Shifra ka arritur rekord në mbi 8.2 milion shtetas të huaj që kanë hyrë në vendin tonë, më e larta e shënuar ndonjëherë. Pritshmëritë janë që ky vit arri shifrën 10 milion turist, duke u regjistruar një ndër vitet më të mbara për turizmin në vend.